Të indinjuar nga vdekja e George Floydit dhe Amerikanëve të tjerë me ngjyrë, gjatë ballafaqimit me policinë, një numër në rritje i protestuesve po bëjnë thirrje për shpërbërjen e sistemit aktual të policisë në Shtetet e Bashkuara. The police receives billions and billions of dollars. Policia merr miliarda e miliarda dollar në mënyrë që të brutalizojë komunitetet e pakicave, konkretisht komunitetet me ngjyrë, që është plotësisht e padrejtë. Është shtypje, është racizëm i pastër. Me fjalët hiqni fondet e policisë, që po bëhet një parol kryesore në protesta, ka një debat në rritje mbi domethënien e saj. Për kufizimin në fjalor është të tërheqësh fonde. Por disa mbrojtës thonë se nuk bëhet fjalë për eliminimin e departamenteve të policisë, por heqjen e fondeve nga ajo që ata e konsiderojnë një forcë të militarizuar e akuzuar për racizëm. Kjo do të thotë të sigurohemi që burimet që japin policisë të mund të shpenzohen më mirë për shëndetin publik dhe punonjësit social dhe shërbimet publike që komunitetet tona kanë aq shumë nevojë, në vend që të jepen policisë e cila vepron kryesisht në shumë mënyra me anë të dhunës. Por jo të gjithë protestuesit pajtohen me sloganin e gjerë. We can weed out the bad. Do të preferoja të largojmë të këqin dhe të sjellim të mirët. Dua të jem në gjendje të telefonoj nëse më nevojiten. Megjithatë, lëvizja po fiton vrull. Zyrtarët e Los Angelesit dhe New Yorkut kanë premtuar se do të shkurtojnë buxhetet e tyre për policinë. Këshilli i qytetit në Minneapolis, ku vdiq Floyd, është zotuar të shpërndajë departamentin e policisë. Angazhimi ynë është të japim fund marrëdhënieve toksike të qytetit tonë me departamentin e policisë në Minneapolis. Kjo praktikë është bërë më parë, për krasi tregojnë shëmbullin e Camdenit në New Jersey, për vitet të tëra konsiderohet si një nga qytetet më vdekjeprurse, derisa shpërndan dhe rindërtuan të gjithë departamentin e policisë në vitin 2013. Shkalla e dhunës dhe e krimit është zvogëluar në mënyrë të konsiderueshme qysh atëherë. E njëjta gjë me ndarjen, disa njerëz menduan, a është kjo mënyra jone të jetuarit, a nuk është më mirë të jemi të ndarë, kemi qenë kështu për dekada, por ne ishim në gjendje të luftojmë kundër ndarjes. Dhe në mënyrë të ngjashme, mendoj se sot me policinë, ideja e heqjes së saj na nxit të mendojmë për ta zvendësuar atë me një sistem më të mirë. Por kundërshtarët thonë se qasja një model për të gjithë, për reformën policore, është një ide gabuar. Nëse udhëheqja ka dështuar, menaxhimi ka dështuar, departamenti nuk u ka shërbyer siç duhet banorëve të tij, por duhet të rindërtohet ose të ristrukturohet. Të themi thjesht do ta shpërbëjmë, atëherë cili është plani? Jo të gjitha departamentet e policisë janë krijuar njësoj. Me ligjvënëse që vëzhgojnë, ndërsa kërkesat për ristrukturimin e policisë në Amerikë intensifikohen, lëvizja ka të ngjarë të jetë një çështje nxehtë në një vit zgjedhor tashmë të polarizuar.